Hepatitet virale. Hepari është një organ i madh, ndodhet në barkun ton, në pjesën e sipërme të tij, ka një sër funksionesh, por kur ne dëgjojmë që këto virozat mund të vijnë edhe nëpër organe, përfshi edhe prekjen e heparit, fillimisht mund na bëj çudi, sepse mendojmë 100 arsye, por që dhe viruset të vijnë aty dhe të na shkaktojnë, çfarë pjesë zën në fakt to hepatitet virale? Në gamën e patologjive që mund të ketë mëlçia. Çfarë janë ato në vetvete? Po, ashtu si e thate, edhe ju hepari është një organ i rëndësishëm i organizmit ton, jo se të tjerët nuk janë të rëndësishëm, por për vetë funksionet që ai luan përbën një thelb në organizmin ton. Shkurtimisht mund të themi që ai na ndihmon në metabolizmin e produkteve tona që konsumojnë ushqimore, ndihmon në detoksikimin e organizmit ton apo edhe në proceset të koagulimit. Thënë këto, ne kuptojmë rëndësinë apo pasojat që sjell prekja e tij. Dhe hepatitet e kanë shoqëruar në tërë historinë e njerëzimit organizmin e njerëzit, pasi janë të përshkruara që në kohët e lashta apo edhe në shënimet e Hipokratit. Ato zonë një vend të rëndësishëm dhe siç e thati edhe ju, nuk janë vetëm viruset ato që prekin apo dëmtojnë heparit, por janë edhe një sër shkaqesh të tjera, siç mund të përmendim hepatitet nga konsumi i tepruar i alkoolit, nga toksinat, nga medikamentet, apo nga smundja autoimune. Dhe një aspekt i veçantë, dhe për këtë është dhe biseda jonë sot, janë edhe hepatitet virale, të cilat janë dy grupe të mëdha viruse që prekin heparin, janë ato që prekin direkt heparin, që njifen edhe në jargonin e përditshëm të popullatës si verdhëza apo hepatitet virale, të cilat janë vinë të shkaktohen nga viruse që prekin drejt për drejti heparin, siç janë viruset e hepatitit A, B, C, D, E, F, apo janë edhe viruset të tjera që prekin sistemet të tjera të organizmit ton, dhe në këtë prekje të organizmit prekin edhe heparin, siç janë për shembull, mund të themi këto janë viruset jo hepatotrope, siç është për shembull virusi i Epstein-Barr, i cili prek sistemin limfatik të organizmit ton dhe duke u prapur dhe në përmjet gjakut, a i vete prek edhe heparin duke dhenë hepatit nga virusi Epstein-Barr. Ne i kemi edhe në monitor, në fakt, dhe janë ato hepatitet të cilat shkojnë drejt për drejt e heparit, si kurse ju e thatë, A, B, C, D dhe E. Nga të gjitha këto viruse që ne shohim, kush e mban peshën e luanit? Kush është ai që shkakton më shumë viktima ndër heparet e njerëzve, ndër mëlçit e njerëzve? Po, dy armisht kryesor, pasi se cili ka të rolin e vetë, po dy armisht kryesor në këtë figurë që ne shofin, jam pikërisht virusi hepatitit B dhe virusi hepatitit C. Ata që mbëzën peshën kryesore, në qoftë se ne mund të themi një shifër për ta bërë më të kuptueshme, këtë gjë janë këto pikërisht të dy hepatite, që janë dhe shkaku kryesor në 80% të rasteve të hepatokarcinomës të heparit. Që janë këto të dyja që luajnë rolin madhor dhe në vdekshmërinë që ju përmendët në ato shifra të mëparshme. Pra, edhe në kancerin e mëlçisë, po këta janë që zënë edhe peshën më të madhe. Një pacient që të kuptoj, sepse jo pa qëllim e thamë edhe në hyrje, shpesher në ngelemi dhe të pa diagnostikuar, edhe nuk e kuptojmë që vuajmë nga një patologji e caktuar. Një pacient që të kuptoj apo të mendoj që unë mund të vuaj nga një hepatit, duhet që të ketë ca të dhëna në stilin e tij të jetesës apo në rrethin që e shoqëron, apo thjesht duhet të vëj dhe të bëj rutinë vazhdimisht kontrole? Sëmundjet virale përfshirë dhe hepatitet, arrin të organizmi jonë, arrin që ti çrënjosi. Pra, në përgjithësi viruset, sëmundjet virale janë sëmundje vetë kufizuese. Dhe është imuniteti ai që reagon dhe e bën këtë çrënjosi apo shërim nga viruset. Por, jo gjithmonë ai ja del. Dhe edhe hepatitet janë, dy hepatitet nuk janë njësoj të njëjtin person. Apo njëti hepatit në personat ndryshme kalon në format të ndryshme. Dhe në varësi të këti reagimi, shumë persona hepatitet i kalojnë në mënyrë asimptomatike, pa shenja. Thënë këtë gjë, personat mund të kaluar një fazë akute të infeksionit, pa e identifikuar dhe pa u ndier të smur dhe
pikërisht dhe për këto viruse që në folën, për virusit B dhe C, ato mund kalojnë në formë kronike dhe si tu është të vazhdoj dëmtimi me vite, me dekada, pa ndjerë personi që është i smur dhe të kërkojnë ndihmë mjekësore.